Po, Esmeralda, në gjithë perimetrin e rrugës që të shpjente në banesën e tyre, ndodheshin kamerat e sigurisë të cilët ishin mbulonin komplet perimetrin në 360 gradë dhe kishte një fushpamje të mirë të gjitha saj që ndodhte përreth. Ishin të paktën 5 kamera sigurie që ndodheshin sipër banesës së Vis Martina. Gjithashtu duhet them që në portën anësore që të shpjente në oborrin përreth të murit rrethues së shtëpisë së Vis Martina ndodheshin dy policë, dy efektiv të forcave RNEA, të cilët në asnjë moment nuk më penguan që të vijoja të vazhdoja të bëja punën time për të filmuar atë aksion të policisë, ndërsa deri në momentin që un kam kaluar në krahun tjetër dhe kam pasur dhe përplasje një farë mënyrë ose agravimin e situatës me familjarët e Vis Martina, të cilët kanë lëshuar dhe ofendime, nuk ka pasur asnjë reagim të forcave të policisë. Në një moment ato më janë afruar dhe më kanë kërkuar që të largohen pastaj nga perimetri i sigurisë. Në fakt, kam komunikuar me ta dhe u kam thënë që nuk ka një shirit apo një mjet identifikuese në këtë vend, po zhvillohet një aksion i policisë. I kam informuar që jemi live në Euronews Albania dhe ata në atë moment kanë refuzuar dhe që të shfaqin identitetin e tyre në kamera dhe janë larguar. Edhe në momentet që ka pasur reagime nga... Kjo ndodhi përpara reagimeve të familjarëve. Po, kjo ishte moment... Po, kjo ishte momenti parë, ndërsa në momentin e dytë që ka filloi dhe familjarët po vjonin që të kërkonin që të largohej kamera, nuk ka pasur asnjë reagim nga asnjë nga përfaqësuesit e lartë të policisë së shtetit dhe ka qenë vetëm një person të cilin unë nuk arrita ta identifikoj, efektivi forcave të policisë, i cili në pjesën brapa kamera më kërkonte që të largohesha dhe në asnjë mënyrë mundohej që të shmangte që unë të krijoj ndonjë incident me familjar apo dhe me efektivit e tjerë të forcave të policisë. Këtë nuk e kuptova se pse. Më kërkoj që të largohesha që të vionte normalisht puna e policisë për të kontroluar në shtëpinë e Vis Martina. Në fakt, kjo ngjarje ndodhi në momentin që aksioni po përfundonte dhe familjarët e Vis Martinet vionin që të ishin në pjesën e jashtme të tyre. Në asnjë moment nuk mund të bëj me faj reagimin e familjarëve, të cilët është më se kuptueshme që ndodhi në kushtet e presionit për shkak të pranisë policisë dhe humbjes së familjarëve të tyre, por është pa justifikueshme. Absolutisht. Ndërsa e pa justifikueshme është sjellja policisë e cila duke qenë, duke bërë detyren, dëgjon ato ofendime dhe ato sharë dhe në asnjë moment nuk ka asnjë lloj reagimit apo ndonjë lloj mënyre për të qetësuar situatën, e vetmja mënyrë ishte që unë të largohesha. I dukej sikur të ishin pajtuar me atë situatë dhe i dukeshin tërësisht normale që një gazetar të fyhet dhe të ofendohet në krye të detyrës.